kur ka ndodhur kjo të kjo periude e ndarjes, si pas informacioneve që ke? Që uh, kur ka filluar? Atëherë kjo ka gati m, që filloi si krisje, uh -huh. gati tre vjetë. Tre vjetë? Mos them gati fix pas lindjes së vajzës. Uh -huh. Se vajza është tre vjetë, shpër nëjë. Dhe këtu tani të lidhe të, të, të dyshosht tani, pse pikrish pas lindjes së vajzës? Si andi, uh -huh. Për e sunë si andje, flasë gjithmonë për Ke kjo pjesë flasë për mëndimin tim, se pikrish pas lindjes vajzës. Letë fillon të kjo ftofi e të para. Ti në fakt se që ishte që në 2016, për nuk doa të të... është ftofi që nuk ka kimi. Që nuk ka kimi, ndërsa krisja... Se nuk besu që ka lidhje vajzës, se ka që thua para pas vajzës. Atër, krisja filloj tre vite. Tre vite të fundit. Ndërsa ftofi e pa kimi... Kur thua kriz, cilë është ndryshimi që ti e ndjeve që ishte kriz? Për shëmbull, ndryshen nga kjo mungesa e kimjes. Pra që farë këndi shfarë e ti që këndri. ishte krizë? Në... Se kjo është shumë rëndësishme se... Po, tjetër, pa tjetër... Të thua nuk ka kimi dhe pas të mm, taj ka patër mm, një, pra ti këndi e një qka? Atër është, si thua e para punës një më... Këtë për shtypë një dhe... po të pyesim ty sepse ti e miku, ne i shojnë nga një këndvështrimi ashtëm, gjithse e dhe cili më futët. Edhe mu mos të dajmë të një të një kë ose të tre bashkë me gjithë mm -hmm, vajzën. Mm -hmm. Dhe u mundonin e që të të mbulonin paka shumë ato bëmat e brëndshme, duke thënë që shiko se Elia është me aktivitetet e saja, Princi është me aktivitetet e ti. Po pra, po kjo kriza në këto tre vite, ku e ndjeve ti këtë kriz në këto tre vite? Si Ater, shiko, po të shikosh pak Princi, Princi është tip i qetë. Mm -hmm. është tip, të më thënë, m, si thuash, jep, jep shumë për tjerët. Dhe duke e njohur prinsën për ka që kosh, sa do që ajo mundon të të tregon të, të, të këtë lojë në ngërësia, prap e trahton të ftyra dhe ridiku që nuk, kishtë e ditë qka që nuk shkonte. Mm -hmm. Të pak të më mm praj -hmm. shkosa e kam njohur unë prinsën. Por unë e ta atë apysia se prap si do që tjetë. Dhe asa i nuk kanë dërgjë për të reguar dhe qka që është lërguar raporti ti me, me Elian? Jo, jo, absolutisht. është distancuar? Pak të mua nuk më ka thënë gjë apo më insom nuk e kam pyetur mm -hmm, për këtë pjesë vetëm mm -hmm. kur plasi lajmi pasaj thash oke okay. okay.